Kryetari i Zbashkut Rahman Jashar ai ka kërkuar mjetë shtesë prej 100 eurosh në paga për të gjithë të punësuarit në sektorin arsimit për muajt tetor, nëntor dhe dhjetor. Sipas tij, këto mjete po i kërkojnë në mënyrë që të ndihmohen me simdhënësit dhe punëtorët të tjerë tekniko ndihmës. Kemi kërkuar një shtesë në paga, dhe më thunë, kemi kërkuar që në pagat e ekzistuese, qeveria Hutit të intervenoj dhe të kemi një shtesë për 100 euro për të gjithë punësuarit në sektorin arsimit. Ne besojmë se qeveria do të veproj kështu nga se që nga fillimi është thënë se dhe ne kemi përkruar kryeministrin Hoti se po ju ndihmohet shëndetësisë dhe policisë dhe ka qenë drejt kjo ndihmë nga se ata kanë pasur dhorar më të gjatë të punës, por janë përballur në frontin e parë shëndetësia po se popull dhe policia në frontin e parë ndaj Covidit dhe me të filluar të këtij viti shkollor u pas edhe mësimdhënësit dhe punëtorët e tjerë teknikon dims bashkë me nxënësit u përballën edhe këta në një front tjetër të dijes pra me Covidin dhe shifrat janë goxha alarmante prej kurve qoftë në mes nxënësve qoftë punëtorët teknikon dims.